këtë minutash do t'ja dedikojmë situatës politike në vënd. Kam kënajsin të kem në një lidhje direkte zotin Dashamir Shehi. Përshëndetje, zotin Shehi. Mirë se vini në Breaking. Përshëndetje. Gjithashtu, bisedës do t'i bashkohet edhe zonja Silva Caka, antare kryesis në partijën e Liris. Përshëndetje, zonja Caka, mirë se vini në Breaking. Gjithashtu edhe Ipsen Elezi, ish kreu i PD-s Kuksit. Përshëndetje, zotin Elezi, mirë se vini. Do doja ta nisja me ju, zoti Shehi, me një koment të shkurtër në lidhje me zhvillimet e fundit në vend, hapësirën më të madhe mediatike dhe gjithë vëmendja e opinionit publik të paktën ditët e fundit ka qenë rreth arrestimit të ish presidentit, zotit Ilir Meta. A mund të kemi një koment nga ju? Si e keni parë këtë ngjarje? Po. Unë do bëj një koment shkurtër për këtë dhe 2-3 gjëra tjera, se në fakt 10 gjysë kemi konferencë. Keni të drejtë, do ju mbaj vetëm 10 minuta, zoti Shehi. Po. 10 gjysë, kështu që po mbaj. E gjithë koha për ju, e gjithë koha për ju. Për 2-3 pika dhe. E gjithë koha për ju. Rof, faleminderit. Tashi po e filloj nga kjo e para, nga arrestimi i zotit Meta. Ne si LSK këtu zyrtarisht dhe bile se kemi edhe deklaratën e shkruar, e interpretojmë këtë punë këshu, edhe, si më thënë, këtu i vejmë një lojë kapaku. Me 4 pika, një e para, nuk nga ka pëlqyë si LSK, edhe mu personalisht mënyra se si është arrestu zoti Meta, sepse ka 1000 mënyra tjera për të arrestu një shtetë më serios, më profesionale, policia, prokuroria. Do këshin gjetë një zgjidhje tjetër që t'ja evitonin këtë skenën e qytetarëve të Shqipërisë, se nuk krijon në një klim mirë, e thëndëre. Kjo është e para. E dyta është që ne jemi gjithnjë të ide si organet e drejtësisë duhen respektuar dhe kujdon që i shkon një flet arresti, qoftë një ish president, ku e di unë, qoftë një hallëxhi që ka vjedh korrentin, do të shkojë të dorëzohet normalisht pa pas nevojë për dhunë. Domethënë, duhet ta respektojmë prokurorinë për ato dokumentat që nxjerr. Asnjë nuk është mbi ligjin, kjo është pika e dytë. E treta është që ne gjykojmë që çdo njeri që është nën hetim, i arrestuar ose i pa arrestuar, derisa të marrë një gjykim të formës së prerë, prezumohet i pafajshëm. Që që besoj që në këtë mesë dhe zoti Meta i ruan gjithë drejtat e veta si qytetarës. Dhe katra mendojmë ne që nuk bëhet gjyq publik. Nuk bëhet. Ne nuk jemi as prokuror, as gjykatës, as hetus. Unë mund t'jap një opinion politikisht për zotin Meta, që me thënë drejtë nuk është një opinion që kam qef kur pozitiv për zigzaket e Metës, për historit politike. Por kjo është një qështë që është e një natyre tjetër, këtu janë qështë shifrash, legësh, pronësh, parashët, në cilët asë më takon të hyë, asë nuk duhet hyë i sugjerojë. Janë një drejtësisë, po. Kolegët e medjave atu që t'i rrinë largë kësajt lojë situatë, sepse ne bëjmë gjyqë publik që nga kujtonë ato gjyqët e vjetra populore. Këto janë 4 gjërat për zotin Meta, pasaj po ja lejmë kohës, prokurorisë, drejtësisë, që i gjykojnë, do të shikojnë, do të bëllë gjërat. Dhe për të mbetur këtu, ne kemi sot... Kjo është... Po, zotin Shehi, më dëgjoni, kemi 2 ish president, 2 ish kryeministra në masa aresti. Zotin Berisha në kushtet e izolimit arrest shtëpie, gjithashtu edhe zotin Meta. E shihni këtë si një tendencë, le të themi, për të nxjerrë jashtë loje politikanët e një klase të mëparshme, pra për të sjellë një frym të re në politikën shqiptare dhe apo kthehet vendi ynë në një republikë prokurorësh? Unë kam frikë herë që nuk do ndodhë kjo punë që të kemi këtu një Republikë Prokurorësh, se me thënë drejtën, ka pas rase që ka lujtë një rol të në Italinë e viteve 90, këtu në Balkanin përëndimorë, sigurisht që influenza e drejtësisë kam bërë që t'i hapet rrugë dhe forcëve tjera. Por unë gjykoj që politika i ka mjetet e veta për qene pavarë, për t'u vetë pastru, për themi, ja. Nga kjo pikë pamje. Pasaj unë gjykoj që edhe nga krahu i qeverisë, goxha njerëz kemi këshu burgjeve në para ratina. Unë urojë që lufta ndaj korrupsionit vazhdoj. Dhe në qofë se ka njerëz edhe tjerë, leti nështrojnë hetimit.
Jam i bindur që kush nuk ka halle, kush nuk ka probleme reale, nuk është se mund ta dënojnë. Dhe më thënë, ne i farmënë. A do të dënojnë të gjithë ato që i mëritojnë Shqipëri? Po gjithësi, i nxjerrin nga politika, zoti Shehi. Pavarësisht se mund të rezultojnë të pafajshëm në fund të një procesi që do të jetë i gjatë, besoj, nga jeta politike dalin. Ndaj thema, është kjo një tendencë për të nxjerrë jashtë loje, le të themi, këtë klasë politikanësh? Shika, nuk besoj, ato që janë politike dhe që i kanë qëndru politikës do vazhdojnë të jena. Por, të thash, edhe njerë i këthejmë kësaj pune se u bëkë shumë, gati duhet ndjenë keqë ato që nuk kanë punë me drejtsinë, kuptoti duhet për ka fillut në vitë turpë që nuk më thërresin, në kohet dionë, të ndjenë keqë unë që... Që nuk thire një në spak. Po e për këtheni pa keqë mua berin, po pra... Se u bë pak për qesh kë punë. Ora, më thamë, to janë njerës që i kanë mundësit për të mbrojt, kanë mediat, ja pra që mërën, kanë mediat, kanë edhe parat i kanë, me thënë drejtën, edhe avokatët i kanë, edhe i kanë. Shpesher mu më dhimë se në para sistemi drejtsis, a i pronari i vjetër që i kanë marë pronën pa drejtën se fiton doqë. Dhe do duja të ndalësha... A i gjatë gjatë i kanë pra nipin e se gjendë do të vrasin. Zoti Shehi, me që jemi në minutat e fundit... A i babaj që i kanë dhënut binë... Me që jemi në minutat e fundit... Unë them që... Por këtë javë jemi më regull me kaqë. Do shikojmë, do presim, nuk ka një ngutje për këtë punë. Po të thash, këto janë 4 pika zyrtare të lëgjëgës. Zoti Shehi, jemi në minutat po... Një arrestimi në atë formë që nga ka pëlqy... Dë, kushdo që i bini një fletë arrestit, duhet i nështërojë drejtsis. Tre, përsa ko që së shi dënuar, presupohet i pafaqëm. Dhe katër, jo më gjyje publike në për mediat se këto, u shem një kuriozitet morbos që fatkesisht e ka shëgjëria shqiptare, trashigume nga koha. Është dhe në natyru njërzore kjo, zotë i Shehi. Pra da e hadet i këthemi, ti lejmë ato zotërit bëjmë punë e vetë, kuptat e... Gjatë sa jave ka ndodhë dhe gjëra tjera të rënsishme, ka shku opozita të protestojnë në Bruxelles, ka zonja këtu e Europës, ka ndalë në demonstratë pensionistët për herë të pa në Shqipëri. Këtu do doja të ndalësha, duke kërkuar mirë kuptimin e zonjës Caka dhe zotit Elezi, ju keni shumë pak minuta në dispozicion dhe unë do doja që ta shfrytëzoja këtë minutash pikërisht në lidhje me pensionistët. Ju në lidhjen ton të fundit televizive keni deklaruar një plan të mirëfillt në lidhje me pensionistët, me rritjen e pensioneve. Unë ju kam pyetur nëse e mbani mend se ku do t'i gjeni lekët dhe madje kishit një plan se si gjendeshin lekët dhe lekët janë mjafton të ketë vullnet. Nuk, pikërisht, nuk mendoj të pak të nuk perceptoj kështu nga opinioni publik që pensionistët do arrinin të kryonin një frym të til dhe të organizonin protestat të kësaj natyre. Pavarësisht se kanë dikë në krye, si që është zoti Qori, gjithsesi ne i shohim të vendosur më shumë se asë njëherë tjetër dhe më të shumë në numër se asë njëherë tjetër për të kërkuar, le të themi, të drejtat e tyre, për të kërkuar që të trajtohen me dinjitet dhe të marrin atë që ka meritojnë. Të që unë një komend shkurtën kam për këtë punë, atë demonstratën le të organizoj ku qdet ka bërë shumë mirë që ka organizuar, unë bëhet qefi që pensionistët po të dalin për drejtat e veta, po të dalin të gjithë sigurisht që do i api një shtytje të madhe kësaj punës se janë me mire. Unë them që një qeveri serioze, unë lëzhëgëja për vete e afron një skemë, një mundësi për të mbledhë 300-400 milion vit për vit për t'ju shtu këti bugjeti si një fondi veçan, pa e pri skemë në pensioneve, në të cilën pensionet e ullëta, ato minimalet dhe pensionet e voglat, kënë mundësit shkojnë minimalisht këtë 300 euro. Edhe besoj që kjo është një shifrë arritshme. Ta që ne nuk i premtojmë blunë të rinë këtyre, po mendoj që po të investojmë 10 vjetë më radhë, në i farë mënyre do të largohen nga kjo botë me dignitet. Ka që është edhe jetë, brezi i pensioneve. Kush ka dalë pension të... 5-6 vjetë e funit, me satarish, ka dhe
8-9 vjet, 10 vjet, mesatare, për thëmë, po se Zoti nuk i marrë, ditë e veta i ka gjithë se cili, atje mund t'i afrohet kjo skemë pensionës pa prish kur gjë nga bugjeti, nga shifrat makro të ekonomisë shqiptare. Edhe këtë duhet ta bëjmë se ja kemi borç prindërve tanë, vlezëve, motrave që janë këtë moshë, se punun gjithë jetën edhe po largohen me turp, me mizerje nga kjo jetë. Prandaj po them, kjo është gjë që bëhet, po duhet ta bëjnë, ne ja kemi propozuar skemën, jemi të Zot ta mbrojmë dhe teknikisht si ndodhe pse ndodhe. I keni dhënë gjithë argumentat tuaja, po. Edhe besoj që kjo është gjë shumë e rëndësishme për këtë mes. Zoti Shehi, ju falenderoj për mirë sjelljen që patët për të na dëgjuar. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për dashamirësinë që tregoni për herë ditë të mbar, ndërkohë që do t'i rikthehemi bisedës me zonjën Caka dhe zotin Elezi. Edhe një herë mirë se vini në Breaking. Zonja Caka, do doja ta nisja me ju këtë bisedë. Kanë qenë ditë të vështira për Partinë e Lirisë, të mbushura me reagime të forta, duke nisur që nga ju, zonja Xhixho, zonja Memetaj, dalje të shumta televizive. Do doja një opinion tuaj, duke qenë se është lidhja e parë këtyre ditëve që bëjmë bashkë në emision. Çfarë po ndodh sot me Partinë e Lirisë? Me Partinë e Lirisë vazhdohet puna po njësoj si para asaj skenës rrëmbimit të presidentit Partisë Lirisë Ilir Metës dhe do doja që ta, nëse është e mundur pa dashur që të bëj debat, se nuk e kam këtë qëllimin, por nëse është e mundur një lloj korrektimi, sepse ju dëgjova kur pyetët zotin Shehaj lidhur me arrestimin, domethënë më vjen keq që e cilsoni si një arrestim thjesht të dy ish presidentëve apo të dy ish kryeministrave, sepse nuk janë vetëm kaq në fakt. Ata janë dy kryetarët e dy partive opozitare të vetme në Shqipëri. Dhe kjo nuk ka të bëjë thjesht me dy ish president apo dy ish kryeministra, të cilët nuk janë më në funksion dhe që kanë parë terezinë dhe jetën e tyre. Ata janë dy kryetar partish, të cilët që janë partitë e vetme opozitare në Shqipëri dhe nuk e kemi shprehur dhe më herët që dy kokat e opozitës shqiptare, dy liderët kryesor të opozitës janë në masa të rrepta izolimi. Janë në masa dhe për këtë mund të pyesni kolegët tuaja zonja Caka. Kështu që për një arsye shumë të thjeshtë që ka të bëjë me izolimin e dy liderëve të opozitës për të pasur rrugën e lirë për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, të cilat nuk janë larg por vetëm 6 muaj përpara. Dhe të dy, çuditërisht, dhe të dy kanë të njëjtin rrugëtim, pra nëse marrim një analogji të dyve, me të dy është nisur në format të tjera për t'i izoluar. Me zotin Berisha u nis me non gratën e stisur nëpërmjet megonigalve anë mban Shqipërisë edhe botës. Me Ilir Metën vijoj me ka filluar pothuajse që nga 2011 me një proces të montuar, me një video të montuar ku e ka fituar në gjykatë lartë me 5-0 dhe nuk duhet harrohet një fakt që Ilir Meta nuk i është shmangur kurrë asnjë lloj hetimi, edhe kur ka qenë me Iri, edhe në vitin 93, edhe në vitin 96, edhe në 2011 e kështu me radhë. Po, por nuk duhet harroni që pas 2011-s zoti Meta është investuar fort që sjelli dhiram në pushtet. Jo, të lutem. Ilir Meta, edhe një herë po ju them, Ilir Meta është investuar shumë fort. Pa kontributin e Ilir Metës nuk do të ishte rama në pushtet në vitin 2013 dhe ju e dini shumë mirë këtë. Ilir Meta është investuar shumë fort, të lutem. Ilir Meta është investuar shumë fort që të kalonin tre ligjet në parlamentin e Shqipërisë për cilat ishte bllokuar. Të mos e harrojmë këtë. Ilir Meta është investuar shumë fort që të kalon të reforma ndrejtësime 140 vota. Ilir Meta është investuar shumë fort që të kalon të paketa e ligjeve të reja të reformës ndrejtësi, 7 ligjet që kryonin institucionet e reja të reformës ndrejtësi, dhe me njëherë, pasi Ilir Meta prishi koalicionin me narkotrafikun e Edi Ramës, sigurisht që 7 ligjet u arnuan, u ndryshuan si pas dëshirës e Edi Ramës dhe jo vetëm ato, edhe ligjet të tjera. Dhe sigurisht që ju besoj e kujtoni shumë mirë thirrjet publike të Edi Ramës për të vijuar koalicionin pas 2017-s me Ilir Metën, dhe arsyeja ka qenë pikërisht kjo që ai të ndante përgjegjësinë dhe peshën e gjithë kriminalitetit në cilin e ka futur këtë vend. Dhe kjo nuk është pranuar kurrë nga Ilir Meta. Dhe nëse më lejoni ta vazhdoj logjikën që nisa, sigurisht po ta kthejmë në bisedë sepse kemi dhe zotin Elezi. Jo, të lutem, nëse mundem sepse unë jam edhe unë jam për protestë, ndjes se ndoshta shkoj si po s'mund ta bëj monolog. S'mund ta bëj monolog, e toleruam zotin Shehi sepse kishte një shumë pak me ju,
shumë pak nëse është e mundur 10 minuta bash dhe pastaj nëse më jepni ju leje dhe unë duhet vazhdoj sepse siç u thash. Jo, këto 10 minuta do ta kthejmë në bisedë zonja Caka, ju lutem sepse nuk mund të bëj vetëm monologje dhe po pret edhe zoti Elezi. Do doja një opinion nga zoti Elezi. Unë nuk kam ardhur të flas me zotin Elezi, ju më keni thënë. Patjetër, kthejmë në bisedë. Besoj nga kryeredaktorja e emisionit zonja Caka, jeni lajmëruar që do të jeni në një bisedë televizive. Apo jo? Jam me zotin Sheaj dhe me Fiori Dardhën, të lutem, nëse është e mundur. Nëse jo, pastaj e ndërpresim bisedën bashkë dhe unë vazhdoj e qetë për protestë. Nëse është e mundur. Ne nuk detyrojmë asnjë të qëndrojë me palirë në studio, kështu që rregullat e emisionit i vendosni ju në mënyrë. Patjetër, pra patjetër, do ishte mirë ta kthejmë në bisedë, mos ta kthejmë në debat me hedhje dhe pritje se kush arrin që t'i bëj disë tjetrës në ekran. Nëse jeni s'ka problem fare zonja Caka, do të jetë për një herë tjetër. Gjithë të mira, t'ju uroj që t'ju shkoj sa më mbar protesta sot. Miropafshim. Zoti Elezi. Po. Atëherë. Më mund vjen keq ardhje s'pari një herë për një zonja vajzë tre, nuk e di që futet në politikë dhe futen qërëntuar me ndrisht. E them futen qërëntuar me ndrisht, sepse të dalësh edhe të bërë zotin Meta sot me vërtet është çmendurie. Se sa do t'jesh antari një partije ose sa do t'jesh militanti një partije, kur faktet janë kaq kokëforte dhe sjellja politike e zotit Meta në kaq e kaq dekada është një sjellje jo vetëm për të kritiku, se s'bëhet fjalë për të kritiku, por për të dënu ashtë për nga nga morale. Unë nxodhva zotin Dashamir Sheu, i cili tha që merë drejtësia. Po, ne po bëjmë politikë dhe kur bëjmë politikë, bëjmë analiza. Dhe kur faktet janë kaq kokëforte me njerëz që janë pa stabilitet politik, njerëz të cilët janë me kaq shumë oscilacione, si zoti Ilir Meta, që mbi dyshim që u fut në vitin 91-90-91 si një pjesë e studentave të dëtorit, që s'du të ofendoj të gjithë që ishin pjesë e strukturës sigurimit shtetit orientuar. Pastaj dele futet në vitin 2000 akuzohet për thesarit, pastaj për vrasje, pastaj akuzon Berisha për trafik qenjesh gjalla, për trafik droge, pastaj e bën alat, pastaj e kapin me video. Masi e kapin me video, mas 2 vjetë që dirama, të organizu një protest ku vran 4 vete me ralat. Nuk kjo të regon gjithë televizje, të regon një moralitetin politik. Sepse ti më dhe zoti Sheja i ka drejt që thot me fakte do me rrët drejtësia. Dhe normalisht që drejtësia me rrët me fakte, po bërë ne bëjmë analiza politike, se i moralitetin e tilë ne e shojmë më sy. Dhe ajo ka drejt që nuk futet në debat, sepse nuk futesh në debat dhe të arrish pa argumentat. Jo, nuk kërkova fare debat, kërkova bised. Dhe u tolerua zoti Shehi, sepse kishte një konferencë shtypit të paralajmëruar. Jo, i bisedat ku dy njerëz shprejnë mendimet e kundërta ka quhet debat. Se debat? Ti mendon që unë mendoj ndryshe dhe këtu fillon debati. Do më në këto nuk janë bisedat shkutura, se ashtu në e në qizon tjetër në tjetër. Pa tjetër, ndaj dhe ashtu mos të bëj monolog. Kjo nuk është tavolin debati, po kjo do debatojmë. Bëra një përshkrim të shkurtër. Në 2013, zoti Sheja, zoti Meta, kalon nga një armik i zjarëti i Ramës në një alat. Zgjidhet 4 vjetë bashkë qeverisë me të prapë. Pastaj zgjidhet president, zgjidhet kryetar kuvendi, që i miraton gjithë atë legjislacionin që i duhet i Ramës për bërë këto pislliqet që bënë sot. Për të jetë shtratin, sepse shtrati hidhet në përmjet ligjeve që duhet miratoj për të kryer këto që çfarë zotin Rama ne akuzim shumë ti më vonë. Pastaj pranojt bëhet president për të marrë edhe një detyrë për ta shtyë edhe 5 vjet mbijetesën e vet politike. Dalësh tush është përfaqësues që thotë ajo zonja aty është përfaqësues i opozitës zoti Ilir Meta, po është vërtet sepse këto duan gjithë ata. Unë kam kohë që them këta janë, unë kam 8 vjet që them establishmenti i këtyre dhe i kam futur tet katër këto figura. Edi Ramën, Sali Berishën, Ilir Metën dhe Lulzim Bashën. Janë një establishment. Pse janë një establishment? Se shumë njës që rëntonë, thotë, po sire këto s'kanë lënë gjë pa e thanë dhe nuk e dunë njëri tjetërim. Po, por underground, janë detyruar të bashkëpunojnë për të mbrojt në interesat të cilat njëzit nuk i shojnë. Dhe kjo është rreziku më i madh i shoqërisë. Kam kohë që dhe Partia Demokratike do shes interesat e demokratëve, jo Partia Sali Berisha dhe Rithemelimi, se Partia Demokratike është shumë më gjatë, shumë më e gjerë. Kupola e Partisë Demokratike, e Rithemelimi, do e shes, sepse e kam panë që në fillim se si kanë vëpru, o që Lulzim Bashën dhe usollën si Lulzim Bashën. Dhe e gjithë kjo situatë politike që është kryu, është një situatë politike që duhet marrë në analizë, dhe ne do të anëgjëjmë, por kush merret me politikë, do të anëgjëj veten shumë dificitar, jo mos merret me këtë punë.
Por nuk duhet ta zgjidhë të SPAK-u problemin, kryesisht të problem. Kryesisht duhet ta zgjidhë të politika. Në pamundësi për të zgjidhur problemet e politikës, ne i referohemi SPAK-ut. Dhe SPAK-u çfarë po bën? Më shumëti se po realizon një drejtësi, po ndihmon politikën, sepse edhe zoti Meta, edhe zoti Berisha, edhe zoti Rama e kanë uzurpuar skenën politike. Është një skenë që nuk lënë të futesh si aktor i ri. Dhe nuk lënë të futesh si aktor i ri. Sepse ti në momentin që organizohesh, në momentin që grupohesh, përdore 101 metoda, që këto fillojnë dhe i gjbëjnë të lëvize, dhe këta e kanë bërë gjithmonë. Ka shumë njerëz që sakrifikojnë dhe kanë sakrifikuar nga jeta e tyre për të filluar iniciativa, sepse kanë humbë kohën, kanë humbë ekonominë e tyre për të sakrifikuar dhe kanë dështuar. Dhe këto e kanë ngritë sistemin e dështimit figurave të reja qëllimshëm, për thënë jemi vetëm ne. Zoti nuk e fik shoqërinë, natyrën edhe shoqërinë, për thënë janë vetëm këta dhe s'ka. Që ka shumë figura të reja, por nuk kanë gjetë do terrenin dhe lufta është shumë e ashpër. Lufta fillon nga. Do ju bëj të njëjtën pyetje, do ju bëj të njëjtën pyetje zoti Elezi. A është kjo një tendencë? Nuk mund të themi e SPAK, por duke qenë se SPAK është investim amerikan dhe ne e kemi deklaruar 10 herë në këtë studio bashk. A është, le të themi, një tendencë, një investim i Amerikës për të nxjerrë jashtë loje pikërisht këtë klasë politikanësh? Amerika, kuptohet, spari operon në Shqipëri dhe këtë e ngjyrë nga shumë njerëz, po edhe është vërtet operon mbas interesave të veta. Ajo e ka Shqipërinë si një shtet aleat për 10 arsye, dhe fakti që ka vendosur veten për ndryrimin e Kosovës, dhe e mbani mend në vitin 99 ndryrimin e Kosovës ato vendosën veten, sa Madeleine Albright u drejtu drejtuesve më të mëdhenj shteteve më të mëdha o me mua kundra meje. Domthonë nuk ishte gjuhë diplomatike Madeleine Albright ajo. Dhe interesat e atyre përputhen shumë me interesat tona dhe janë historike, dhe ne e kemi alat historik, nuk mund të vendosim për këtë, nuk mund të diskutojmë për këtë, është idiotësi të diskutosh. Se ka disa që e lidhin zhvillimet demokratike në Amerikë me këtu, edhe në Amerikë nështë ka problemet e veta demokracia, po është një demokraci më e konsoliduar si çdo kund. Pra jemi alat të Amerikës, dhe Amerika pa tjetër që do një stabilitet afatgjatë. Stabiliteti në këtë formë i një sistemi të ngretur në Shqipëri është një stabilitet i përkohshëm, por nuk mund të jetë afatgjatë. Dhe Amerika e sheh këtë, për të qenë afatgjatë duhet të ketë një sistem i vendosur mbi disa parime. Duke mos qenë ky sistem i vendosur mbi disa parime, normalisht ato e kanë realizuar qëllimet e veta, sepse normalisht duhet të kenë stabilitet në Ballkan dhe këtë e duan, por mendojnë për së largu. Për një kohë më tarë, për një të ardhme, dhe thonë që patjetër që ky sistem është i brisht, sepse në këtë sistem janë të involvuar organizatat ndryshme. Tu ke po ja nisim që tek Sorosi që është aktiv që 91-shin, e gulenistat, e strukturat e ndryshme si të UDB-s që në kohën e Enver Hoxhës, e agenturat greke që kanë ndërhyrë. Më në ky vend është e diçka konglomerati. Po mos jetë Amerika këtu, po çfarë bëjmë ne si e ndërtojmë ne? Ta bërtasin të ndërtojmë, ndërtojmë, që e ndërtojmë demokracinë, ne netim 25 vjetë në Enver Hoxhën. Dhe nuk arritim do të asta prekim, ta gërvishtim sistemin. Ishin me vjetra që u dënun, për nuk e gërvishtën do të atë sistem. Atë ne jemi detyruar që të, pa tjetër që jemi detyruar, dhe Amerika këtë që e bën për të vu stabilitetin në Balkan, dhe ne na intereson sepse duhet vu një sistem bi disa parime themelore, për ndrysh ai nuk është sistem. Është një sistem që sot funksionon, se i kanë gjuhë njerëzit, e përmendëm edhe radhën e kaluar, debatojnë korrupsioni. Po, është e vërtetë, është problemi që e grynë nga mrena. Ka një problem më të madh. Paret e pista që futen të dhënë që janë 3-4 fishi i korrupsionit që po ja marrin frymën ekonomisë, po shkatrojnë mushkërit, nuk merr dot ajër ekonomia. Dhe këtu do të dalë ajo që ngreti zoti Dashamirsheu, pensionet. Normalisht që pensionet janë problem shumë i madh, sepse janë një shtresë. Kuptohet që kanë punuar tani jetën e vet dhe duhet ta jetojnë edhe ato fundin e jetës, vetë etapën e fundit në një mënyrë dinjitoze. Po nuk mund futemi të themi do t'ju rrisim pensionet pa ndërtu sistemin ekonomik në themel, pa ndërtu në konkurrencë, sepse ai sistem ekonomik prodhon ardhurat. Të dalësh e thush do i marrë këne dhe do i japa ne, është një artifiz që po të futesh pastaj në hartimin e buxhetit e kupton se sa e vështirë është. Sepse dalin gjëra prioritare, dalin investimet ndryshme, situatat ndryshme. Ti duhet gjesh një mekanizm të qëndrushëm për pensionet. Dhe për të ndërtuar një mekanizm të qëndrushëm për pensionet, duhet... Nuk ka patur vullnet, zoti Elezi, për ta bërë këtë deri më sot. Ne jetojmë në një vend ku nuk ka të përcaktuar ende minimumin jetik.
Jo, du të them këtë, se minimumi etik... Sepse nuk ka patur asnjëherë vullnet për ta bërë, është gjithmonë premtim elektoral edhe i demokratëve, edhe i socialistëve, dhe më pas harrohet. Do të mundohem ta shpjegoj thjesht. Sepse është një kosto shumë e madhe. Mos futemi në, më do të mundohem ta shpjegoj thjesht këtë. Minimumi etik lidhet thash edhe një herë ngushtë me çështjen e zhvillimit dhe të ekonomisë dhe gjithë shoqërisë. Pra nuk mund të thuash që unë do e vendos minimumin i etikës. Patjetër, patjetër se ne sot jemi kthyer në një vend që nuk prodhojmë. Po thuajse nuk prodhojmë gjë. Tashti arsyet sepse ndodh kjo. Njërë korupcioni me parat e qytetarve që, si që shifë ju, abuzohet me shifra 10, 15, 20, 50 milion, dhe 100 milion erë. Lasësh për gjëra tila, njërë është problem shumë i madhe, e ke për asysh pse. Sepse kur njëzit shohen se si vidhen parat e tyre, kryon raportin e mosbesimit me shtetit. Kur kryon raportin e mosbesimit me shtetit, fillon pastaj që don të deklarimi të tardhurat, fillon të taksat tatimit që i paguim të vendi, fillon tjetra, korrupsioni në doganë është një problem sepse favorizon dikë dhe dëmton dikë tjetër për të njëjtin mall. Që do krijojë prishet konkurrenca në tre. Futja e parave të pista dhe marrja e sistemit që është ngritur në Shqipëri dhe është tash i qari, vërtet sistemi i pastrimit të parave është një sistem i cili mbyt ekonominë dhe dëmton çdo biznes që tenton të rritet. Pra ti nuk mund ndërtosh të rrisësh filiza tri në këtë vend. Më duket se na është ndërprer lidhja me zotin Elezi. Jo. Po, okay, pati një moment. Po. Pra çka duhet të them që të gjitha këto elementë që godasin në zemrën e ekonomisë dhe nuk e lënë zhvillohet rritet. Pra ne të vëmë tull pas tull edhe të po ne rrim në një statu quo. Do duke ne në një statu quo, jo se nuk ka rritje ekonomia, se do të thotë dikush ka. Problemi është se si duhet të ishte rritja ekonomike, që të gjithë problemin e pensionistëve, të arsimit, fëmijëve. Është problemi i fëmijëve, është problemi edhe më i madh se i pensionistëve. Është ardhmja e këtij vendi. E kupton ti se në çështje dhe në situata edhe në sistem arsimor po rriten fëmijët. Unë kam shpesh nga që kam kushtu një pjesë të jetës ti me arsimit që diskutoj shpesh me arsimtarë, të shpërtarë të keqë, në që gjendë është ka të andisë arsimi sot. Pra janë problematikat ndryshme që lidhen... Dhe që flitet shumë pak, për fatë të keqë. Po që flitet shumë pak, po është problem në momentin një vend nuk flet kryesish për arsimimin e fëmijëve një brezi, a i vend kuptohet se në çdo regje, në çdo regje vetëm në situatë ndodhet. Zoti Elezi, do doja po. Sistemi arsimor është gjëja më prioritare, sepse gjithmonë lidhet me të ardhmen, edhe realisht është ardhmja, ato që dojnë nesër. Opozita shqiptare, le të themi Partia Demokratike, e ka zhvendosur protestën për para Parlamentit Europian. Si e shini ju këtë zhvillim dhe a do të ketë, le të themi, një rezultat nga kjo protest duke marë parasysh edhe takimet që janë zhvilluar? Po ta lidhnin me çështjen e mos njohës vendim, një vendimi kushtetus, ose futes në një situatë krize, në raport me një vendim kushtetus si që të rasti i zonjës Gjaçka, do ta mirë kuptoja, sepse normalisht është për një çështje shumë madhore, dhe futesh për një çështje konkrete, që ka të bëjë me respektimin e kushtetutës. Se nëse nuk respektohet dokumenti themelor i shtetit, atëherë që vaj halli me që ndodh me akte tjera ligjore në ligjore. Pra, du të them që në këtë pjesë, opozitës i lindë drejta, jo vetëm Shqipëri, po ku do, aty ku gjenë mështetje. Kryesisht opozita duhet bëjt e fort vetë për të zhjithë problemet vetë, se unë nuk jam me këtë të shkojmë qajmë të dyrë të Europës që apëna bënë e dirama. Ishin më shumë se 30 deputet, sekretari për gjithë shumë Zoti Flamunoka, kreu i grupit parlamentar Zoti Gazit Bardi. O Fiori, unë po tomë si që shohëm. Unë nuk jam mësuas njerë të asho problemin këmë vështrim në unë këtë probleme kam edhe me shumë nga ato që vinë nga familjet e disidencave dhe tjerë, nuk nga buni filani, nuk nga ndimoj filani, jo po Berisha nga bëri këtë, jo pa esë nga bëri do të këtë. Politika funksionon se sa i zoti, bohu i zoti, merri, vendos të drejten edhe zhjith problemet. Edhe këtu, opozita duke qene pa mundur të ribëj veten, tregoj që ka një fytyrë demokratike për cilën ka nevojë shoqëria, opozita pastaj degradon në këto aksionet e mbjetese, se këto quhen aksione mbjetese. Dhe opozita nuk ka në themel të vetë në si mision mbjetesen, opozita ka në themel të vetë të fitoj pushtetin. Dhe për të fitu pushtetin duhet kesh një ima shumë pozitiv të gjithë pranuar, sidomos në një situatë të tilë që Edi Rama ka ngrit një sistem politik, ekonomik,
i cili kontrollon pothuajse e kontrollon opinionin publik. E kontrollon opinionin publik dhe kjo vjet re, problemi i blerjes votave nuk është i sotëm. Problemi i blerjes votave tipikisht ka dalë në vitin 2013. Ka pas më përpara tendenca dhe manipulime të pjesëshme, nësa në 2013 në Ilir Meta doli ashi qari, unë kam rastin e Kuksit. E di që ndodhi Kuksit është për të ardhur kesh, është si mund ta konceptoj një politikan, merr një biznesmen nga Gjirokastra që nuk e njeh asnjë në Kukës, e kandidon këtu dhe ai merr 14%. Kur më përpara kandidu kryetari i LSI-s, këtu ka marr një 2-3%, 4%. Më që është një njeri që ka kontribuar dhe ka pas jetë aktive politike. Më një kuksian i vjetër nuk arrin merr 3%, vjen ai nga colja i Lirmetës edhe merr 14% vota. Për këtë keni fjalën. I blen ju i blen. Colja është ky babai i është virri i kësaj deputetes tonë Sarandës, PD-s. Që pasi na rrëzoi nga pushteti, na solli nusën për të na shpëtuar nga për të na shpëtuar opozitën nga. Se këto lloj operimesh kë, po të shohësh ti hyjë analizës PD-s me emra, diçka skandalesh dalin ajo. Atje për shembull atje shkon në Parlamentin Evropian shkon edhe Aslan Dogjani për shembull, një deputet i parisotëm i Partisë Demokratike që 8 vjet këtu nuk ka lënë mënyrë dhe formë pa vepruar, deri tek donte mbyllë kur hap tuneli, donte të mbyllte kuksianëve tunelin, domon idiotësi në emër të Edi Ramës dhe të Partisë Socialiste. Edhe sot po fajson demokratët në, domon e kupton sa e kanë ndyrë politikën këto dhe fund tash pse vepron Spaku. Vepron Spaku se s'kan forcë njerëzit e tjerë dhe Spaku patjetër do krijojë çara. Ajo që duhet të theksu është që Spaku nuk i zgjidh dot problemet tona. Spaku do mundohet vendos drejtësi sa është e mundur. Dhe Spaku do krijoj vakumen politik që duhem zëvendësu nga element 3, por Spaku nuk e zgjidh problemin themelor të funksionimit gjithë shtetit dhe zgjidh politika, dhe politika duhet jetë mbinar. Nëse sa arrim ta vëmë mbinar, atëherë nuk do të realizojmë dot gjë. Se Spaku dikur do lodhë, nuk ka më vështirë, do ketë burgje Spaku, ku do i fus? Vetëm këtë element shohësh, ku do i fus Spaku këta njerëz që dënojnë? Dhe po t'i futesh sistemit piramidal nga si për poshtë, kur të mbri poshtë Spaku këtu, do të kërkojmë edhe këto burgjet e komshive nuk na dalin për t'i futë në... Kështë kjo është... Kjo është... Fiori në raport me... Edhe atë që tha Zoti Dashamirsheu, unë du t'a falenderoj edhe njërë Zoti Dashamirsheu për një iniciativ që ka marrë dhe mendoj që jam bashkangjit deri diku, po do t'i bashkangjitem edhe zyrtarisht, fakti që do të krijoj një pol të shkputur nga kjo pjesë e ndyrë politikës, për të mundu për të marrë njerëz sa më të pastër, njerëz që arrin domthonë edhe e thon atë çfarë është, thon të vërtetën edhe kanë një raport drejt me qytetarët. Faleminderit shumë zoti Elezi për prezencën dhe për të gjitha opinionin që ndat me ne në Breaking. Faleminderit edhe unë. Ju uroj një ditë të mbarë, shkëputemi për pak publicitet, kthehemi vetëm pas pak.